Eksportet shqiptare gjatë muajit gusht pësojnë një ulje të frikshme, një shenjë qartë kjo se ecuria ekonomike për gjatë këtij viti është e rrezikuar. Sipas të dhënave të Instat, në muajin gusht eksportet e mallrave arritën vlerën 15 miliard lek, duke ulur me 17.6% në krahasim me gushtin e 2014-s dhe me 32.1% në krahasim me korrikun e 2015-s. Efekti kryesor në këtë rënje të ndjeshme të eksporteve ka ardhur si pasojë ndikimit të grupit minerale lëndjekse dhe energji elektrike. Gjithçka është e lidhur me situatën e pafavorshme në tregjet ndërkombëtare, duke bërë që operatorët të mos kenë interes të prodhojnë dhe të eksportojnë, kur çmimet janë shumë të ulta. Sipas të dhënave të Instat, eksportet arritën në 165.2 miliard lek për 8 mujorin e këtij viti, duke shënuar një rënje me 3.8% në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në muajin gusht 2015, vendet me të cilët Shqipëria ka pasur rritjen më të madhe të eksporteve në krahasim me gushtin e 2014-s janë Italia, Kosova dhe Maqedonia. Ndërsa vendet me të cilat eksportohet kanë pësuar uljen më të madhe, Spanja, Gjermania dhe Greqia, ndërkohë që importet janë rritur me Turqinë, Rusinë dhe Kroacinë. Mirëmbrëma të ndërruar shikues, siç e ndoqët dhe nga inserti hyrës, do të diskutojmë për ekonominë, rënja e eksporteve, por do të hymë edhe më thellë përsa i përket situatës ekonomike në vend. Të ftuar në studio Arber Agalliu, pedagog në UET dhe ekspert ekonomie. Mirëmbrëma, faleminderit. Besar Kadia nga Fondacioni për Liri Ekonomike dhe Pedagog edhe në Universitetin Evropian Tiranës. Mirëmbrëma dhe faleminderit zoti Kadia. Gjithashtu përfaqësues nga fasonët të zoti Florian Zekja, mirëmbrëma dhe faleminderit. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Gatia, ta nisim nga ju, kemi një rënje të eksporteve sipas raportit fundit të Instatit. Çfarë po ndodh në ekonominë tonë? Është një diskutim i hershëm që ndoshta është bërë dhe më parë nga ekonomistë që për të garantuar rritje ekonomike afatgjatë Shqipërisë në dy dekadat e para do të kalonim në dekadën e tretë që do të ishte drejt përmirësimit të konkurrueshmërisë së bizneseve shqiptare, pra drejt rritjes së praktikisht të eksporteve. Por ajo çfarë vjet re është që konjunktura ndërkombëtare nuk ka qenë e favorshme faktikisht për Shqipërinë. Pra përveç problemeve të brendshme që ndoshta do i analizojmë pak më vonë, shqetësimet vijnë edhe për sa i përket çmimeve dhe të kërkesës për mineralet, lëndjekse dhe energjitë, e cila është ajo çfarë ka ndikuar kryesisht me rënjen e eksporteve. Pra ato kanë rënë me 24%. Ndërkohë që vjet re që produktet e tjera kanë patur rritje, pra eksportet tekstil dhe këpuc që zotëria përfaqëson ka patur rritje me 2.3% në muajin gusht. Materialet e ndërtimit gjithashtu kanë patur rritje, edhe ushqimet kanë patur po ashtu rritje. Pra ajo çfarë vjet re është që eksportet minerale lëndjekse ka patur rënje, të cilat zënë faktikisht në vitin 2015 ato zënë 29% të totalit të eksporteve shqiptare, ndërkohë që në vitin 2014 ato zënë 36% të totalit të eksporteve. Pra po vjet re edhe një situash ndryshim të tortës së produkteve që eksportohen. Por unë do të thoja dhe kjo është më shqetësuese, nuk është fakti që kemi vetëm një muaj rënje të eksporteve, por kemi në 8 muajt e parë të vitit rënje të eksporteve. Pra, heqim efektin sezonal ose të një goditje shok që vjen nga jashtë, por këtu po vihet re probleme si deri diku të strukturore të ekonomisë shqiptare. Ajo çfarë do thoja është kjo. Nëse edhe kjo është më e rëndësishme se sa rënja apo jo eksporteve. Përqitja e mbulimit është një indikator që përdoret në ekonomi, ku thuhet sa është eksportet në raport me nivelin e importit. Dhe ajo që për vjetre është që nga vitë 2000, Shqipëria ka patur rritje të këtë mbulimi. Pra, eksportet në raport me importit kanë patur rritje. Nga 23% që ishte në vitin 2000, 20% ishin eksportet në raport me importit, në vitin 2013 arriti dhe në 27%. Kjo të regon një loj rritje, pra total volumi është rritur, kemi importuar më shumë, por kemi eksportuar më shumë dhe merite më të shpejta, që të regon rritje të konkurueshmërisë ekonomisë shqiptare. Ajo që farë mua më shqetson, është fakti që në vitin 2014, ky raport ka filluar të zbres, pra 26.3%, dhe në gusht, ky raport është 38.8%, pra përveç se kemi rënje të totalit, dhe të importeve, të eksporteve, volumit tregtar, kemi rënje dhe ajo çfarë është shqetësuese të raportit eksportet me importet. Dhe me këtë trend, rënës kemi qartësisht rënje të konkurueshmërisë së ekonomisë shqiptare, e cila pastaj reflektohet në problemet e brendshme strukturore të ekonomisë sonë. Për ta thënë më qartë,
Shqipëria për shembull ka potencial dhe kemi thënë shpesh herë rritjen ose rritjen e prodhimit bujqësor. Në përqindje të prodhimit brendshëm bruto, prodhimi bujqësor është 22% të totalit të prodhimit. Ndërkohë që kjo nuk mund të jetë afatgjatë në kushtet që është, shtetet e tjera si Maqedonia për shembull e kanë vetëm 10%. Pra 22% e ka Shqipëria, Maqedonia ka 10%. Ndërkohë vendet e zhvilluara ku Shqipëria pretendon të jetë në vitet e ardhshme e ka 0.8% kontributi që ka sektori bujqësor në prodhimin e brendshëm bruto. Dhe për këtë arsye ne duke qenë se jemi kaq të ekspozuar ndaj produkteve bujqësore, do të kemi edhe politikat e zgjuara ose politikat të cilat incentivojnë dhe nxisin produktin bujqësor. Ndoshta do të diskutojmë pak më vonë dhe për probleme të tjera që kanë të bëjnë me pagesat informale apo dokumentat që duan për të eksportuar apo indeksi logjistik që i vjen në konkurrencëshmëri ekonomin shqiptare. Por në tërësi, do të thoja që hequr efektet sezonale, fakti është që rënja e eksporteve, pra edhe njëherë theksojmë të mineraleve djegëse me 24% dhe rënja indikatorit ose përqindja mbulimit të eksporteve ndaj importeve në 38%, por janë dy indikatorë që tregojnë që ekonomia shqiptare edhe në vitin e ardhshëm do të ketë probleme. Arber. Nuk pritej ndoshta kjo rënje mund të ishte parandaluar. Ato që besi argumentojmë të drejtë janë shifrat të cilat duam s'duam ne janë të atilla dhe nuk lëvën për diskutim që ekonomia shqiptare po shkon negativisht në drejtim të eksporteve. Po pse? Ka u mendoj disa faktorë. Dy faktorë janë më të rëndësishëm për mendimin tim. Është situata në tregjet po themi globale apo tregjet rajonale ku ne kemi marrëdhënie tregtare, pra ku ne eksportojmë. Shqipëria gjithë përveç faktit që nuk është që ka ndonjë avantazh krahasues në shumë produkte të saj, të cilat mund të eksportohen jashtë, është situata po themi ender ekonomike në këto lloj vendesh. Aq më tepër së fundmi me probleme gjeopolitike, me krizën e migracionit e kështu me radhë. Nga ana tjetër, që është po kaq e rëndësishme ndoshta më tepër, është situata ekonomike shqiptare dhe favorizimi që bën bizneseve apo mos e favorizimi që bën bizneseve cilat eksportojnë në vendet me të cilat ne kemi marrëdhënie tregtare. Pra, krijimi i kushteve nga institucionet qeveritare apo dhe nga aktorët e tjerë të ekonomisë, që këto biznese të jenë kompetitive në treg, të dalin me një çmim dhe një cilësi në mënyrë që të ketë avantazh atë që ne ekonomistët e quajmë avantazh krahasues, unë mendoj që mungon. Dhe nuk shoh një strategji të qartë për ato sektorët ekonomisë të cilët kanë realisht mundësi për të eksportuar, siç mund të jenë lëndë minerare apo dhe materialet e tjera, siç janë materialet në timit e kështu me radhë. Nga ana tjetër ne shohim rritjet e eksporteve në ato element të cilët nuk kanë një impakt në rritjen ekonomike të Shqipërisë. Kështu që vëmendja e politikë bërëse duhet të jetë fokusuar pikërisht në ato fusha ku impakti është dhe më i madh. Njësoj si lufta e informalitetit, ku merrem me biznesin e vogël i cili ka një impakt 0.5% në GDP apo rreth 5% në të ardhurat kombëtare, po kështu dhe në çështjet e eksporteve. Pra, se cilat janë ato, duhet të evidentuar qartësisht, cilat janë ato fusha të ekonomisë që ne na bëjnë më kompetitiv në Europë, në vendet e rajonit. Dhe pikërisht këto fusha duhet të ketë strategji të qarta zhvillimi, duhet të ketë strategji të qarta për të ndihmuar këtë kategori biznesi, duke krijuar dhe një paketë fiskale favorizuese ndaj tyre. Besi përmendi shifra pak më parë dhe është e vërtetë që ne jemi në nivele, unë do thoj alarmante krahasuar me vendet të cilat ne aderojmë të bashkohemi, në vendet e zhvilluara, pra klima ekonomike situata, apo po themi ndërtimi i paketës fiskale, situata e tregjeve rajonale, janë të gjitha në disfavor të ekonomisë dhe të eksporteve. Por nëse tregjet rajonale, ndërkombëtare dhe ekonomitë e tyre ne nuk i kemi në dorë, ajo që ne kemi në dorë dhe na ngelet është të krijojmë një klim partneriteti me këto biznese cilat eksportojnë duke ju mundësuar atyre së paku një lehtësi një dhimbje koke më pak në këtë drejtim. Vetëm kështu ne mund të kemi, po themi, avantazhe krahasuese, të jemi në treg me një cilësi dhe mbi gjitha me një çmim më kompetitiv. Zoti Zeke, biznesi fason në gjithë këtë situatë ekonomike në vend, vjen të jetë normalisht, vazhdon të jetë i qetë dhe nuk është të shprekur?
Biznesi fason ka një specifik që normalisht të veçantë sepse nuk varet totalisht nga gjendja ekonomike e Shqipërisë. Varet nga tarifat e jashtme. Dhe po të marrim atë analizojmë pak atë rritje 2% që ka qenë këtë vit, ka dhe arsyet e veta geopolitike dhe ekonomike për sa i përket Evropës. Atëherë, po të marrim pasigurinë që ka vendet e Ukrainës dhe normalisht bizneset po mundohen të largohen nga Ukraina, nga Tunizia, për vetë situata politike që kanë. Dhe po të marrim edhe e zem Rumaninë, që ka një rritje të ardhurash për pagat e punëtorëve për 2 vjet të fundit për 35%. Dhe normalisht ka një vëmendje nga Rumania për Shqipëri. Këtë situatë, këtë rritje, ne duhet ta shfrytëzojmë. Por në qoftë se kjo nuk shoqërohet me masa mbështetëse për biznesin e fasonit. Në qoftë se kjo nuk shoqërohet me rritje të tjera taksash apo shpenzimesh, të cilat janë, po të marrim të taksat 5% shitat e fitimit, 5% që i dividendit, po të marrim rritje në energjisë elektrike, po të fusim edhe masën e fundit, skandaloze. Po kasin me bizneset e tjera, ju jeni pak më të favorizuar nga qeveria, apo ja? Ne jemi të favorizuar njësoj si gjithë për bizneset. Por në qovë se një shtojmë... Të favorizuar për të letësuar, do ishe ndoshta... Zotria po thotë që ndoshta nuk ka një klim mbështetëse ndaj... Kjo po nuk është gjurë masa mbështetëse, po vazhdojnë të shtohen shpenzime si që janë skanimi i kontenjerve, që ishte një masë skandaloze. Atëherë normalisht edhe situata jonë bëhet e pasigurt. Janë kosto që reflektojnë në shmimin fundorat... Biznesi jonë është një biznes specifik që spostohet me një shpejtësim arramense. Për një vit, nuk është problem që spostohet edhe 30% e biznesit. Nga një vend si që është Shqipëria në një vend të afer që mund t'jetë Macedonia, në një vend si Serbia... Pa mund t'largohen nga Shqipëria të shkojnë vend në tjetër? Atë problem që ka sot Rumania, apo në i vend tjetër, mund të kemi edhe një nesër në qofë, se kjo nuk shëqohet gjithmonë me masa mbështetëse dhe me masa favorizuse për biznesin e fasonit. Por cilat mund t'jenë masat mbështetëse dhe favorizuse mëtej, zoti Kadia, për fasonit? Do shë që përqendrojme pak, këtu kemi edhe për publikum, për ta parë me shifra, e marë nga Instati, këtu kemi eksportet janar gusht, dhe kemi edhe mërritjen shumë të vogë, dhe apo të fason që përmënd pak më rëpare, jeshtë takën shumë e vogë. Tërko që negative që është zëri minerali lëndjekse dhe energjirë, është ajo që farë ka prekur më shumë totalin e eksporteve. Pra në tërsi, kemi trend lehtësisht në rritje të eksporteve, po jo do me thënës. Këtë duhet bërë e qartë. Ajo që farë me të drejt shtrohet dhe është thënë shpesh herë të pak të nga Fondacioni për Lirë Ekonomike dhe nga ekspertët tjerë në Shqipëri, është që ne po umbasim në përmjet politikave të gabuara të qeverisë, po umbasim ato avantaje konkurruese që ne mund kishim. Pra ne kemi thënë shpesh herë që Shqipëria ka avantaje konkurruese të sajnë, kostën e lirë të punës, po jo produktivitetin. Pra ne nuk kemi akoma punëtor produktiv. Ne japim pak të ullët, minimali, krahasuar me vendet e tjera, por edhe ajo në vetë vete është më e lartë se është prodhimi i tyre final, për shkak të mungesës së teknologjisë, për shkak të trajnimit që i ofrohet, për shkak të eksperiencës dhe kështu me radhë, që të gjitha këto kosto praktikisht i ka vetëm biznesi. Shteti i gjithë kësaj kohës i kërkon biznesit taksa më të larta, i kërkon që ata të regjistrohen, i kërkon që të paguajnë sigurimin shoqëror, por mbrapsh nuk i ofron asnjë lloj lehtësie. I ka rritur atë fitimin, pra e ka bërë jo konkurues, e ka shtuar me 50% dhe thatë ju paguam më parë, çmimin e energjisë elektrike dhe kështu me radhë. Këto janë që i dim. Tani, çfarë vjet re dhe në të dhënë ndërkombëtare? Shqipëria ka një problem të madh që kemi thënë shpesh herë korrupsionin. E parë në indeks, pra pagesat informale për të eksportuar, pra ne po flasim gjatë gjithë kohës për eksport, në Shqipëri 18% e bizneseve ose firmave që eksportojnë janë shprehur te banka botërore, bankës botërore në indeks, që janë të detyruar ose bëjnë pagesa informale për të lehtësuar procedurat e eksportit. Ndërkohë që në Turqi, ky indeks është 5.8% e firmave. Pra që këtu ne kemi një disavantaj dhe kemi një loj rritje të dhimjes kokës për bizneset. Ndryshe, dokumentat që duan për eksport, këtu janë të tja e letësire që mund bërë. Në Shqipëri janë 8 dokumentat në tërsi, ku fjënë që më mardhen me ministrin, me doganat, me pjesën një ato tekniket, me bankat e tjerë me rralë, ndërkohë që Italia ka vetën 3 dokumentat. Pra këtu janë letësire konkrete që mund të ofrojnë bizneset për të eksportuar, për të rgjetur tregjet e me një hershme. Por, ajo çfarë duhet ta ritheksoja dhe njerë, që përveç këtyre procedurave letësirave administrative dhe shpesher edhe organizatet botërore tregtisë në 2 vjetet e fundit i ka dhënë më shumë theks nevojës për
ato bariera administrative që ndodhë me disë shteteve për të eksportuar, si që ishte që ose kujtohet problemi i eksporteve të produkteve të qumshi drejt Kosovës për shkak të diferencave në mënyrën se si masnin alfatoksinën në qumësht, më përpara, apo procedurat të tjera, pra këto janë administrative që përveç taksave kështu më rall. Pra çfarë do të thoja është edhe një herë. Ne nuk po shohim një strategji të qartë që ka qeveria për të ardhur në ndihmë sektorëve të cilët do të çojnë në rritje të eksporteve në Shqipëri që të jenë konkurruese. Nuk po kemi asnjë strategji për sa i përket zhvillimit të atyre kompanive të cilët merren me teknologji apo me high-tech që apo ndërtimin aplikacione për të qenë konkurruese. Kjo është çfarë kërkon tregu global. Ne jemi të përqendruar akoma edhe sot me prodhimin dhe marrjen ekstraktin e produkteve natyrore, siç është lëndët djegëse, mineralet, pa i bërë asnjë vlerë të shtuar për punim, për të shtuar vlerën në treg. Ne po flasim sërish për ushqime dhe pije duhan, të cilat pavarësisht se kontribuojnë dhe punësojnë 5000 njerëz në Shqipëri, pra pothuajse gjysmën e forcës punës, sërish impaktin që ka në eksport është vetëm 6% e totalit të eksporteve. Pra, tu kemi disa lloj disa indikatorë të cilët janë në vetvete të disbalancuara dhe ka nevojë për adresim. Adresimi vetëm që kemi vënë re është rritja e kostos për biznesin. Dhe nuk po shohim asnjë lloj lehtësie për këto biznese të cilat do donin të eksportojnë, të gjenin tregun ndërkombëtar. Shteti nuk është partner. Nuk ka thonë ju, nuk ka asnjë lehtësim te biznesi fason. Po sa po njerëz të punësuar. Sa po u tha? Ka e para biznesi fason se do të flas për këtë pjesë. Lidhet me jashtë, por për sa i përket brenda, u tha, kemi rritje thatin fitimit, kemi kostos e skanimit të kontenerëve, kemi rritjen e kostos e energjisë elektrike, kemi problemin e informalitetit dhe presionit që i bëhet nëpërmjet inspektoriatëve të punës. Kemi dhe frikën ose më mirë dhe largimin drejt vendeve të tjera. Pra në tërësi, mungesa e strategjisë ka bërë që çdo muaj për shkak të panikut që krijohet në mungesë e vjeljes të ardhurave, të ndryshojmë politikat fiskale në vend dhe të humbasim strategjinë që kemi për të ardhur në ndihmë biznesit. Ne s'kemi folur asnjëherë që shteti është partneri i biznesit këto paktën vitin e shkuar apo dy vitet e shkuara. Gjithkohës e themi në retorik, por kur vjen puna tek faktet, është e gjithë më e kundërta. Pra retorika shkon si kur është partner, faktet është kresisht e kundërta. Zotë Zeke, pra shteti, si pas jush, është partner tek biznesi fason tek ju? Ne, para 2 vjetë që ullëm dhe të bëm një paket lehtësuese për biznesi fasonit, kundër ato në 200 sa kërkesë që kishte biznesi fason, evidentuam 40 për e tyre. Shumica e këtyre masave ishin në nivelin burokratik, me fjalë të thjeshtohen procedurat, sepse nivel taksash nuk bësh fjalë të lehtësohesh. Në këto, ato që në këto 40 pika, 7-8 më kënë funksionu mirë. Por, që për të qurë për para, duhet të ullesh prapë në biznesin fason dhe të bëhet një rezume. Nga këto 20 pika, cila funksionoj, cila ishte efikase, cila nuk ishte efikase, qa duhet shtojmë, me fjalë, ky dialog për të për para duhet të bëhet çdo vit. Jo një herë në 2 vjet, apo një herë në 3 vjet, ose në prag fushatash, ulemi, mobilizohemi, që të bëjmë sikur... Po vëndet fëqinje Macedonia, që ju përmend pak më parë që mund të largohen, apo Serbia, apo edhe ndonjë shtet tjetër umanit, si kanë për biznesin? Për këtë efekt duhet gjithmonë të ketë dialog, sepse marrim një shembull shumë konkret kohët e fundit. Disa artikuj që nuk janë me origjinë europiane, po taksohen në Shqipëri me 15%. Ato e zemë, taksojnë një në Itali, sepse provenienca është nga Kina, taksojnë në Itali, taksojnë edhe në Shqipëri. Të shdi, kjo është një eksperiencë, Serbisi ka kushtu shtrejt. Shumë biznese për këtë efekt janë kanik në Serbia. Dhe një duhet marrim, po të ulemi herë mas herë dhe të shojmë cilat janë praktikat konkurruese, shofim ato vende, të evidentojmë ato vende që ka një biznes fason të zhvilluar, mos marrim Gjermania s'ka fason. Dhe të marrin ato vende ku eksperienca fasonit ka dhënë rezultate në ekonomi, ti evidentojmë, ti përpunojmë, ti përmirësojmë dhe atëherë mund të themi që qeveria është afër biznesit dhe qeveria është popunon për të ardhmen e biznesit fason. Gjithë i arbë, nuk është se kanë... Për të përqëndruar në një linjë mendimi, ideja është e filozofisë së partneritetit. Pra ne shpesherë shofim... Inspektorët atime është të gëzuar që kapën gjetje dhe vë një gjobë me të drejtë absolutisht, momentin që të nuk zbaton ligjin, por nuk shofim inspektorë të atime që të kenë kënajsi kur biznesi në zonë e tyre e cë pozitivisht. Dhe u mendoj që duhet ndryshoj filozofia. Pra, sukses të quhet
se morëm inspektorët, një inspektori kur bizneset në teritorin që a imbulon të ecin në mënyrë të suksesshme dhe jo të kapet, po themi, matë dhe të gjobitet. Pra, shteti duhet të jetë konsulent financiar i bizneseve caktuara. Në mënyrë që të kemi atë rriti ekonomike që ne duam. Rriti ekonomike nuk vjen nga askush tjetër përveç se nga bizneset. Sa do të mundohet qeveria të bëj një investim atë një investim ty, nëse nuk ka një strategji të qartë, nëse nuk ka një frym partneriteti me biznesin, është biznesi që apë vëndet treja pune, është biznesi që zhvillon tregun, është biznesi që nxit inovacionin dhe është biznesi që paguan dhe kontribon në arkën e shtetit për të shtruar rrugë, për të bërë shkolla e kështu me radhë. Kështu që në tërsinë e vet, nëse ne do të shohim ecurinë e eksporteve, u mendoj që të paktën atë që ne kemi në dorë dhe është e jona, lëm apo abstragojmë nga fakti i problematikës së tregjeve ndërkombëtare apo problemeve të vendeve të cilët bëjnë tregti me Shqipërinë. U mendoj që është e domosdoshme krijimi një strategjie minimalisht afatmesme dhe afatgjatë në mënyrë që bizneset e cilat zhvillojnë eksportet në Shqipëri të kenë mundësi të ndërtojnë dhe ato planin e tyre të biznesit. Është e pamundur që një individ apo një subjekt financiar i cili ndërton një biznes për të, me idenë për të eksportuar, të ndryshojnë lojrat e lojës në mënyrë të papritur dhe të menjëhershme. Pra, nëse nuk arrin të mbledhen të ardhurat në buxhetin e shtetit, o burra mbledhemi, ndryshojmë kushtet e paketës fiskale për të marrë sa aty apo sa këtu dhe për të dalë nga një situatë. Kjo është disfavor. Në periudha fatshkurtë mund të duket sikur ka, po themi, përmirësim situata, sepse mblidhen parat me polica, po me mënyrat medjet tjera mediate, por në periud afat shkurt, afat mesme dhe afat gjatë, nuk është asgjë vetë se quarja e ekonomisë shqiptare dhe këtyre bizneseve drejt greminës. U mendoj që pa një strategji të qartë, në konsulencë dhe në bashkëpunim të plot me biznese, si kurse është rasti zotërisë në fjallë, apo dhe bizneset e tjera cila mere me eksportet, do ta kemi te të vështirë, do jemi gjithmonë duke bërë të njëjtin diskutim pse ndodh që eksportet në Shqipëri dështojnë, ulen dhe do mundohemi t'ia faturojmë problemin apo arsyen tregjeve ndërkombëtare. Patyshim, te kjo pjesë, po të marrim bashk, si thua, shportën e eksporteve të produkteve shqiptare. Tekstile dhe këpucë janë 33% të shportës të paktën në të fundit dhe mineral lënë ndjekse 86%, pra afërsisht 70% e gjithë totalit të eksporteve janë produkte të cilat nuk kanë ndonjë në fakt ndonjë made in Albania, pra ndonjë produkt i cili është i krijuar në Shqipëri dhe ka vlerë të shtuar, ka dizenjun, ka të ardhurat më të larta, kështu me radhë përpunim etj me radhë. Shtetet të vendet baltike, të paktën Estonia, ju kujtohet Skype i famshëm që ne njohim sot, është si thua shpikur dizenjuar në vendet baltike inovacionin. Dhe ka 12% sot prodhimit brendshëm bruto në high-tech. Shqipëria nuk e pati këtë vizion vitin 1990, pa ishte shumë brapa për të bërë një vizion të për qenë high-tech apo për qenë. Ishte shumë larg këtyre gjërave. Por dy dekada më vonë ne mund të bijem dakord se çfarë ne mendojmë se jemi të aftë dhe të shkojmë drejt asaj pjese kur natyra e shqiptarit është aq inovatore, është aq e mirë sa i ofron diçka tregut evropian apo global. Derisa ne të bijem dakord për atë, të gjitha masat që po ndërmerren janë në kurrizë të biznesit, por asnjëherë në partneritet apo inovatore. Shteti vetëm nuk është inovator në këtë pjesë. Pra është e gjithë kohës merr praktika lart e poshtë, i qendis, i thonë ekspertët e huaj dhe i ofron sikur po bën diçka reale. Praktikisht, faktet tregojnë që rënja e eksporteve për mua nuk është sezonale, pra nuk është e përkohshme, por do tregoj një vështirësi afatgjatë të ekonomisë shqiptare në rast se nuk ndryshojmë filozofinë. Shkojmë në ndërprerje shkurtër publicitare, qëndroni me ne, kthehemi pas pak. Jemi këtyre sërish për në pjesën e dytë të ndërruat e rëshikues, si që shikoni edhe në ekran, në leduol, ekonomia në ngritja apo në rënje? Shiko, kjo pyetje merë përgjigje vetëm duke lexuar raportet zyrtare, pra që ekonomia është në, mendoj unë, në një kolaps. Ndoshta pyetja ishte cilat janë arsyet pse ne kemi këtë situatë ekonomike. Unë besoj që nëse ne dalim në rrugë dhe pyesim qytetarët, nuk mendoj që do kemi përgjigje. Qytetarët, këto reforma që kanë ndërmarrë për shembull, qeveria i mbështeti me votë në zgjedhjet lokale. Absolutisht nuk që mos kalojmë pjesën politike, nuk po diskutojmë reformën mbështet së mbështet. Sot çdo qytetar, përgjithësi e qytetarëve, përgjithësi bizneset janë në kushte
më të disfavorshme se që kanë qenë më përpara. Sot nga instatin e nxjerrin, nga buletini zyrtar i instatit, nga statistika që ata raportojnë, që konsumi është ulur. Pra, si mund të pretendojmë ne që jemi në një vend, jemi në një situatë ekonomike më të mirë, kur konsumi është ulur? Dhe teorikisht, dhe praktikisht, në një situatë ekonomike të zhvilluar, rritet konsumi, nuk ulet. Jo vetëm që është ulur konsumi, po janë ulur investimet. Njerëzit janë të friksuar nga ndryshimet, apo bizneset janë të friksuar nga ndryshimet dhe luatëshmëritë në atë që përmendëm pak më parë, në mënyrën e bërjes së biznesit dhe se si shikohet nga institucionet shtetërore. Pra, unë i qëndroj dhe i mëshoj faktit që një qëndrueshmëri në një paketë fiskale dhe në marrëdhënie të bërit biznes ndihmon jashtëzakonisht shumë ekonominë. Ne po merremi sot me biznesin e vogël. Biznesi vogël ka një ndikim 0.5% në GDP dhe sikur ne biznesin e vogël ta kthejmë në kushtet e Zvicrës, Gjermanisë të funksionojë si aty, ne do të kemi një impakt shumë të vogël në totalin e ekonomisë. U mendoj që duhet filloj puna nga biznesi madh dhe duke zhvilluar më poshtë. Absolutisht, sepse ai ka impakt më të madh. Është filluar mbrapsht tonë. Jam dakord, absolutisht është filluar mbrapsht. Jam dakord që çdo nuk është diskutimi sot që duhen paguar detyrimet shtetërore, nuk duhet etj. Absolutisht nuk mendoj që ka një njerëz sot të rregullt me dy parë më në kokë, që thotë që jo, nuk jam dakord që të paguhet detyrimet ndaj institucioneve shtetërore. Por mënyra se si bëhet, me aksione pa aksione, duke nisur nga ai që ka shumë pak impakt dhe nuk ndihet në xhepat e shtetit, pra në atë arkën e shtetit, është një rrugë e gabuar që nuk na çon tjetër kund vetëse në një po themi situat paniku tek kush, tek ata të cilët janë konsumatorët fundor. Pra konsumatori është individi që i jep para biznesit për të bler produktin dhe shërbimin nga ai. Pra bën qarkullimin e parasë. Nëse te ky kontingjent njerëzish ne krijojmë këtë lloj paniku, ai shtyn shpenzimet e tij, sepse thotë nuk e di ç'do të nesër pas nesër, kështu që këto pak para që kam ti shpenzoj më tepër. Pra në një situatë ekonomike të tillë, duhet nxitur konsumi, duhet nxitur investimi, duhet nxitur shpenzimet, qoftë nga investitorët vendas, qoftë investimet e huaja në Shqipëri. Po unë mendoj, nëse ne jemi në sy raporteve, qoftë instatit, qoftë bankës qendrore, qoftë organeve apo institucioneve ndërkombëtare, nuk ka gjë tjetër verse tregon një përkeqësim të shumicës për tyre. Okej, okay, gjithsesi, zoti Kadia, në një intervistë për Ora News 2 ditë më parë, drejtoresha e zyrës Bankës Botërore në Tiranë është shprehur, gjatë 2 viteve të fundit kemi parë që të filloi rimkëmbja ekonomike. O, Banka Botërore do që edhe unë si intervist. Nuk do të harrojmë që është një institucion i cili është ndjek politika zhvillimi dhe ka bërë dhe gjithashtu dhe një thirrje tjetër po publike, ku ka thënë do të bëjmë kujdes me masat që po ndërmarrin për sa i përket formalizimit të ekonomisë, sepse nuk po kemi parasysh fare impaktin social që ajo ka tek njerëzit e varfër në Shqipëri. Që do thotë, dëshira e formalizimit është teorikisht pozitive dhe unë jam absolutisht dakord që ekonomia shqiptare duhet të shkojë. Të gjithë jemi dakord në këtë. Do shkojë drejt formalizimit, pra çdo iniciativë e tillë parimisht duhet të mbështetur, por fakti është që u bë dhe thirrje që duhet të kemi kujdes për sa i përket efekteve sociale. Kjo do të theksuar, pra është Banka Botërore që e thotë dhe asnjë palë tjetër e anshme. Ajo që farë thoni ju që kemi rimëkëmbjet e ekonomisë shqiptare, parashikimet ishin për rritje 3% në vitin 2015, prodhimit brendshëm bruto, pra diku me shtim në ekonomi me vlerë afërsisht 300 milion euro nga viti i kaluar, pra prodhimi i ri. Faktikisht është vetëm 2.7% që e thonë vetë nga Ministria e Financave. Çfarë do të themi, nuk do të bëjmë loj shifrash, por është kjo që në vitin 2013 ekonomia shqiptare pati një vit të vështirë, jashtëzakonisht si thua të vështirë dhe në ritme të ulta të rritjes ekonomike. Por viti 2014 dhe viti 2015 është nën pritshmëritë e para të bëra si nga BRESHE, si nga Banka Botërore, si nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Pra jemi nën pritshmëritë e krijuara nga vetë institucione serioze. Që të thuash rimëkëmbi, do thotë po ta krahasosh me vitin 2013, po ekonomia shqiptare sot teorikisht ka një ritme më të rritura se sa 2013. Po ta krahasosh me vitin 2010, absolutisht nuk është e vërtetë. Po ta krahasosh me vitin 2009, ritmet janë shumë më erë më të ulta, janë 3 erë më të ulta. Tek shumë e rallë. Pra, të quash rimëkëmbje fakti që është rritur me 1% ritmet e rritjes ekonomike, për mua është zhduar dhe ndoshta edhe një situatë, ë? Sa po thashë, në vitin 2009-2010 rritjet ekonomike, ritmet e rritjes ishin 6%. Ndërkohë që sot është 2.7% parashikohet. Pra,
është krahas, varet çka kohë do marrim për krahasim. Qose do bëjmë interpretim politik dhe faktin ku fillon kjo qeverisje, mos dalim i politikë. Ashtu, qose do bësh të, po të kapësh të pjesë, do duket sikur, po të marrësh më parë nuk është e vërtet. Pra, do të theksojmë këtë gjë. Rritja ekonomike e Shqipërisë në nivelet që është sot nuk ndikon në ulje të varfërisë dhe në rritje të punësimit të ekonomisë shqiptare me ritmet që është sot. Quajnë erë më këmbje, quajnë rritje, quajnë çdo si, dorë, si mund ulet ndikimi te varfëria. Se ka mekanizma. Këtë do thoja po. Fakti është që sot që ekonomia shqiptare përbëhet nga 7% nga konsumi që u tha dhe pak më parë. Vetë Ministria e Financave pranon që konsumi ka rënë këtë vit me 1.1% krahasuar me vitin e shkuar. Pra fuqia e blerësve qytetarëve shqiptar ka rënë. Pagat reale në sektorin publik janë të ngrira dhe për 2 vite të ardhshme, që do thotë kushdo që punon në shtet nuk do të ketë rritje të pagës, por përkundrazi do ketë edhe rënje për shkak të inflacionit. Eksportet, sa po thamë pak më parë, një përbërës shumë i rëndësishëm i shtytjes të rritjes ekonomike, janë, thamë pak më parë, negative. Shpenzimet qeveritare të zgjuara që do të çonin në përmirësimin e infrastrukturës dhe ardhjes në ndihmë të biznesit, pra ato infrastrukturë publike që do i vijnë në ndihmë, janë nën shpenzimet më të ulta se ç'ishte planifikimi me 10%. Kemi disa indikator që janë shqetësues, që janë negativ. Dhe të flasësh për rimëkëmbje të ekonomisë, unë do të isha shumë i kujdesshëm. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të ndalur. Është në vitin 2013 që do marrin 300 milion euro borxh nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, sepse kemi borxhet pa shlyer, sepse po të shlyejmë këto borxhe, do të çojmë në rritje të ekonomisë dhe do të çojmë në rritje të kreditimit në ekonomi, kujtohet? Kjo ka qenë thirrje publike, kshu justifikua. Fakti sot është që kreditimi ka rënë me 1.1% krahasuar me vitin 2014. Bizneset nuk po shkojnë të marrin kredi sepse nuk i kanë sigurt kthimin mbrapsht të investimeve të tyre, nuk kanë projekte të cilat janë afatgjatë. Për sa i përket rënjes së kredive, sërish shohim që janë në nivele të larta. Pavarësisht rishikimit që është bërë me Bankën e Shqipërisë, për sa i përket mënyrës se si raportohen ato, sërish janë në nivele 21%, 22% kredite këqija. Pra, është marrë gjithë ky borxh i madh për të justifikuar rritjen e kreditimit, rritjen e ekonomisë dhe kjo nuk po reflektohet. Është thënë që më përpara të paktën personalisht kam thënë që marrja e këtij borxhi dhe shlyerja e këtyre bizneseve nuk do të çojnë rritje ekonomike sepse këto biznese kanë kryer investimin e tyre që në vitin 2010, 2011, 2012. Pra përfitimet e ekonomisë janë marrë. Transaksioni financiar midis këtyre bizneseve në vetvete nuk do të çojnë rritje ekonomike. Mori borxh për të larë borxhin, mos i shlyente bizneset që absolutisht po, por nuk u ra dakord që ku do shkojnë. Pra u pretendua që do shkonte në rritje ekonomike dhe në rritje të kreditimit. Unë kam qenë qartë tërë të pakën si në perceptimin tim edhe të fondacionit që kjo nuk do të çojë në rritje ekonomike, nuk do të çojë në rritje kreditimit, sepse janë dy gjëra krejtësisht të shkputura. Dhe nuk tregojnë asgjë për strategjinë e vetë bankave dhe të vetë ekonomisë shqiptare në analizë Mirfilli. Dhe sot ja ku jemi këtu, kur kemi një borxh të fryr publik në 73% prodhimit brendshëm bruto, kur kemi performancë absolutisht negative në 8 muajt e parë në mbledhjes së të ardhurave, nuk ka një muaj që të jetë pozitiv. Në 8 muajt e parë, edhe me rishikimin e buxhetit në 28 korrik të vitit 2015, sërisht kemi më pak të ardhur, kemi 20 milion euro më pak me rishikimin e buxhetit, ose 160 milion euro nga janari. Pra kemi performancë të dobët në vjedhjen e taksave, pavarësisht rritjeve të taksave. Le të jemi të qartë. Në rast se ne do të vazhdojmë të pretendojmë se kur gjithçka është në rregull dhe jemi në rritje ekonomike, jemi duke mbyllur syt, duke mos parë realisht problemet që ka ekonomia shqiptare dhe pasoj do ndjehen dal nga dal kur do të vinë kreditorët kërkojnë parat dhe borxhi i madh publik dhe uljen e shpenzimeve qeveritare nga vit në vit. Në rritje unë doja të shtoja edhe diçka thatë që u mor borxh për të shkruar borxh. Është pikërisht kjo filozofi e gabuar. Nëse jemi një sy dhe teorisë, por dhe realitetit, askush nuk t'i jep borxh për të shlyer borxhin. Borxhi merret për bërë investime. Pra, si do të arrish ti të shlyesh interesat dhe këtë borxh, pra së bashku me interesat e tij? Ishin bllokuar bizneset, pra s'po investonin. Po pra, kjo është tjetër gjë dhe që si do nxjerrim këto para për të shlyer këtë borxh? Ishte pyetja që u bën atë lloj momenti. Pra, jemi dakord, ka një borxh caktuar, po si do nxjerrim këto para për të shlyer këtë borxh? Atëherë, o do i marrim borxh para të japim ti, po këti borxhliu tjetër si do t'ja japim, ose do marrim para, të jedhim në ekonomi, të injektojmë në ekonomi, të krijojmë kushtet favorshme për rritje dhe investime, në mënyrë që rritja ekonomike të na gjenerojë të ardhurat në buxhetin e shtetit për të shlyer këtë lloj borxhi. Pra, të marrësh borxh për të shlyer borxh edhe në bank po të shkosh sot, nuk ta japin. Ti thuash, "Ore, i kam X-it 100.000 euro, mi e borxh ti mua t'i jap aty." Nuk ti jep njerëj askush. Pra, filozofia se si po shkohet
me mbyllje andralësh apo virimash në buxhet apo në gjithë konturin e apo kornizën e ekonomisë është e gabuar. Pra nuk ka një strategji të qartë. Shko, jemi në pikën 0, jemi minus, jo në pikën 0, si do rritemi dhe si do shkojmë. Por kjo mendoj për ta mbyllur, mendoj që nuk do të kemi absolutisht asë me përmirësimi, përkundrazi, do të shkojmë në recesion ekonomik nëse mungojnë strategjit dhe nëse marim borxh për të shkryer borxh. Para duhet shkojnë ekonomi, duhet ullur vetëm taksat e ulta, trajtimi barabart, pra e bën një ekonomi kompetitive, i bën aktorët ekonomisë që të dalin në fushën ekonomike dhe të luaj me një tjetrin. Në të kundërt, duke rritur çdo lloj detyrimi, ata stepen dhe qëndrojnë dhe shtyn çdo lloj akti të tyre. Zekja, keni ju lehtësi nga bankat për shkak të biznesit fason ka? Biznesi fason nuk ka lidhje fare me, sepse nuk mund të jap lejë kolateral, kështu që nuk ka lidhje fare me bankat. Ato pak biznesi fason që kanë marrë kredi dhe ato kanë marrë, por nuk ndikojnë shumë tek kredit e kësia. Por desha të theksoj diçka për sa i përket ekonomisë dhe ato që thanë zotërit përpara. Normalisht për të investuar duhet të jetë edhe klima, duhet të jetë miqësore, duhet të jetë klimë e gjithanshme, të jetë konstruktive që biznesi të investojë. Unë ka përshtyme që kjo reformë ekonomike që po bëhet tashti, normalisht gjoj majtas, djathas, është lavdërohet nga gjithë, por problemi është mënyra se si, edhe për mendimin tonë duhet të ishte më studiuar. Pse? Ne po të marrim një reformë në arsim, apo në bujësi, është shumë më pak e rëndësishme përsa i përket informacion se sa reforma në tatime. Ne shkojmë të votojmë një herë në 2 vjetë, fillon fushata 6 muaj përpara, na tregojnë ku do e vëmë kryqin, si do e hedhim një tjetër dhe për këtë reformë që është jashtëzakonisht e rëndësishme, duhet të kishte një informacion të jashtëzakonshëm që përpara, shumë përpara. Bizneset, biznesi vogël, po edhe i madh, kanë mungesë informacioni edhe për ndarjen e bizneseve. Nuk arrin të konceptojnë se cila është diferenca ndërmjet biznesit vogël, biznesit me TVSH dhe biznesit madh. Diferenca nuk është absolutisht. Nga biznesi vogël me TVSH, me biznesi madh, përveç tatim fitimi që është 15%, asnjë farë ndryshimi nuk ka. Kurse biznesi i vogël me TVSH e kujton kalimin tek biznesi madh sikur është fundi i botës. Nuk ka dhënë informacioni për sa i përket zejtarisë, për sa i përket biznesit vogël, biznesit me TVSH, biznesit madh. Nuk ka absolutisht një informacion. Sikur gjithë këto biznesit ta kishin informacionin e duhur me administratën shumë të përgatitur për ta mbështetur këtë biznes, jo për të shku me pushkën drejtuar, normalisht unë them që qeveria e kishte këtë rallë edhe e kanë në dorë që ta vejë në shina biznesin në përgjithësi. Informatetit ta ulin, jo ta zhduket, se nuk zhduket, por ta minimizoi. Kjo normalisht do sjellë gjithë ato të mira që thojnë edhe trumbetojnë që do kishte rritje pagash, ule taksash, gjitha. E gjitha vjen kjo nga një klim shumë e mirë e biznesit që të investojnë të nesëra. Kadia, ishe një raport, mund të ndimosh 5.6 miliard euro kanë fituar bankat në Shqipëri? Po, bankat vazhdojnë të fitojnë në Shqipëri, është loj i biznesit të tyre, pra është një industri fitim përse. Për të bërë katalizatori? Jo, është e thjeshtë. Në një diskutim që ka qenë me ministrin e zëndës ministrin e financave para njave në studio tuaja, thuaj që jo, bankat nuk përjapin kredit se janë të kujdesme, ndërkohë që kërkesa është rritje biznesit. Ndërkohë, mua më rezulton dhe çfarë shoh është që biznesi nuk po shkon të kërkoj kredit dhe nuk ka më ato investime dhe ato projekcion për të ardhmen e ekonomisë shqiptare sa shkon të kërkoj kredit. Dhe për këtë arsye, strategjit që kanë bankat e nivelit 2 në Shqipëri janë të gjitha në strategjit jo më ekspansioniste për të mbajtjes së territorit të tyre, pra nuk e shohin Shqipërinë si një vend, një treg, një ekonomi e cila duhet më ka opsione zhvillimi dhe për këtë arsye të japin më shumë kredi. Kjo është strategji e parashumë e gjithë sektorit bankar të nivelit 2. Duhet bëjmë dakord që pa një optimizëm për sa i përket financave publike, shëndoshjes së tyre, jemi në risk. Shqipëria sot është në risk, ka 73% prodhimin e borxhit publik. Që thotë afërsisht 7.3 miliard euro borxh që kanë qytetarët shqiptar për shlyer në vitet e ardhshme. Me ritmet që kemi të rritjes ekonomike, me ritmet që kemi sot, ne nuk e përballojmë dot të borxh. Dhe frika është që borxhi që kemi sot, rritja ekonomike me 2.7% e parashikuar, BEZHE ka koha më të ulët.
dhe ritmet edhe për vitin e ardhshëm që do jetë tulta për shkak të masave që janë marrë në 2 vitet e shkuara, në ulje të konkurrencëshmërisë së biznesit shqiptar, në rritjen e taksave dhe në mungesën e partneritetit që vihet tre shtet i cili shkon për të kërkuar dhe jo për t'i ofruar biznesit. Ritmet e rritjes së ekonomisë shqiptare nuk ka absolutisht asnjë ndryshim strukturor nga para vitit 2013. Pra është e njëjta ekonomi që ishte para vitit 2013, por me disa masa të cilat janë penguese dhe jo lehtësuese. Atëherë, ky borx i madh publik nuk mund të shlyhet lehtësisht pa ulje të shpenzimeve qeveritare, të cilat në një ekonomi si Shqipëria, në formën që jemi sot, do ndikojnë menjëherë në ulje të ritmeve të rritjes ekonomike, po dhe në pastaj dhe pastoje sociale. Mos harojmë që remitancat në Shqipëri sot janë 2 herë më pak se që ishin para 10 vitesh. Dhe Banka Botërore në vitin 2008 deri në vitin 2012 ka vënë re që varfëria ekstreme në Shqipëri, varfëria është rritur nga 1.1% në afërsisht 2.2%, për shkak të dhe korelacioni ka qenë me rënjën e remitancave. Ndërkohë shteti nuk ka marrë absolutisht asnjë mas për t'i ardhur në ndihmë, çfarëdo që mund të ishte këtyre shtesave në nevojë. Shqipëria është një vend në zhvillim, por i varfër. Tani, nuk mund të rrisësh vetëm kostë për biznesi, i cili ka qenë promovusi kryesor i punësimit në Shqipëri. Shteti sot, gjithë administratë shtetërore dhe tje, ka vetëm 160.000 punësuar, ndërkohë që vetë punësuar dhe pjesa tjetër e bizneseve shkon afërsisht tek 760.000. Pra, shteti vetvete është minorancë dhe nuk ka krijuar ndonjë gjë të madhe, s'mund të krijojë vende pune. Bizneset i po i kanë krijuar. Atëherë ti do të bësh çdo gjë që ti vish në ndihmë ta lehtësosh biznesin. Fakti është sot që shumë biznese e kanë të vështirë ose e kanë të paqartë. Nuk do të them fare në pjesën abuzive, nuk më intereson. E kanë të paqartë se cilat do të jetë politikat fiskale në vitin 2016, në vitin 2017. Merr biznesin fason, merr bizneset e tjera të mëdha, merr ato që janë për punimin, merr dhe lejet e tjera të ndërtimit dhe kështu me radhë. Kjo lloj paqartësie po pengon, po frenon sipërmarrjen në Shqipëri. Investimet e huaja direkte gjithashtu janë më të ulët se çka kanë qenë në vitet e mëparshme. Pra, më thoni ju një lajm të mirë. Edhe unë jam dakord. Pra ju e ndiqni ekonominë shqiptare, ju ndiqni zhvillimin e Shqipërisë. Më thoni një lajm të mirë që ka ekonomia shqiptare sot. Po e bën të zezë fare, sepse s'pas ka asgjë. Sot ja gëllë, nuk e di nëse kanë. Edhe kaq keq. Shiko, ideja ne dëgjojmë fakte të cilat ose më saktë tani ndryshe diskutimin. Ka të bëjë shumë dhe me perceptimin e popullatës. Është ajo që ne i quajmë se si ndikon perceptimi apo parashikim për të ardhme me realitetin. Nëse ne do të parashikojmë që përpara na presin ditë mira, përpara na presin po themi optimizmi, atëherë ne jemi të nxitur si konsumatorë të shpenzojmë shumë sot. Pra, nëse ty punëdhënësi të thotë shkon erti nesër e ke pagën 3 fish, ti do dalë sot të shpenzosh më tepër. Nëse të thotë që nesër nuk i dihet ti apo si e në punë, jo më të marrë shpagën, atëherë do të stepesh, nuk do të bësh dhe ato kursimi që i kishe ndërmend t'i bëje. Kështu është edhe puna e ekonomisë. Pra, ne duhet të krijojmë një klim optimiste, po klima optimiste ngrihet minimalisht me disa fakte, sepse ne nuk, njerëzit nuk mund të ngelen të befasuar dhe të përballen me realitetin e hidhur pastaj. Kështu që realisht ne nuk po shikojmë që të ketë një përmirësim në ato që do të ndikojnë ndjeshëm në rritjen ekonomike. Dhe rritjen ekonomike kush ndikon? Ndikojnë investimet, ndikon konsumi, më tepër se ato shpenzime qeveritare apo gjithashtu dhe eksporti. Pra, duhet të kurur shpenzimet qeveritare dhe ato para së bashku me borxhin që merret, ti injektojnë në investime, në konsum dhe në rritjet e eksportit. Kështu që në këtë këndvështrim duhet strategji e qartë. Pa patur një strategji, pra sot nëse një investitor i huaj që vjen dhe thot, unë dua të zhvilloj një biznes i tim për 10 vite të ardhshme në Shqipëri, ose më saktësisht një biznes që turnoverin e kthem mbas 5 apo 10 vitesh, atëherë ai nuk mund të hedhë para, asnjë cent, nëse nuk e ka të qartë se çfarë pret. Le t'ju rikujtoj një sektor shumë të rëndësishëm. Më parë u pasi strategji e shtetit shqiptar, mos flasim për qeveri, që do ndërtojmë dhe do bëhemi konkurues për sa i përket prodhimit dhe shfrytëzimit të burimeve natyrore, ujit, hidros për të prodhuar energji elektrike. Janë investuar nga parat e bizneseve private të huaja dhe shqiptare afërsisht 500 milion euro. Sot shumica prej tyre janë të paqartë nëse investimet e tyre do të arritë të marrin parat. Kemi patur negociata për çmimin që do e blen do e shesin, do e shripar koncesionet që janë dhënë dhe kështu me radhë. Kjo lloj pasigurie ja një sektor, e cila potencialisht mund ta shfrytëzonte Shqipëria.
kur është krijuar ky ngërçë dhe pasiguri në këtë sektor, shumë investitor të huaj për shumë sektor tjetër do thonë, tu s'kemi partneritet shtetin. Shteti nuk po flasë për qeveri. Okej, dhe për ta mbyllur zoj Zekja, çfarë i kërkoni qeverisë? Më tepër një apel për biznesin fason. Biznesin fason, njësoj si gjithë bizneset tjera, ka nevojë bashkëpunimi dhe kur të merren masat, normalisht të merret patjetër mendimi i fasonit, i fasonit dhe gjithë bizneseve tjera për të bërë strategji jo afat shkurtra, që na mundësojnë, themi, mushin arkës për momentin, por strategji afat gjata, që edhe ne ato investime që të bëjmë me kam tokë dhe të jenë sa më afat gjata. Ok, kemi mbritur në fund të ndërruar të rishikues, faleminderit Zoti Gadia, faleminderit Zoti Agalliu, faleminderit Zoti Zekja, ndajemi këtu, bashkë minuta kofshë.